Para lajmërimi fort i Sali Berishës, Raman nuk do e gëzoj mandatin, po të bënte Basha ato që i thash unë do të rëzoheshin zgjedhjet. Nga Peshkopia, aty ku mban foltorën e radhës, Sali Berisha ka deklaruar se kur Odir tha parti shtet, mjaftonte për të rëzuar zgjedhjet. Berisha tha se Rama nuk do t'i gëzoj këto zgjedhje. Edi Rama më 26 prill përdori 130 milion euro para të thata duke shpërndar në zonat e tërmetit me dokumenta të thesarit të shtetit. Përdori 990.000 dokumenta personale të qytetarëve në sistemin antikushtetues të dhëna personale me patronazhistët. Përdori banda dhe paratë drogës për të bler vota. Çdo kryetar i lirë absolutisht mbushte sheshin të nesërme, ose përmbyste zgjedhjet ose nuk lëviste njëri nga sheshi. Doli bëri një deklaratë pa sens, fituam. Aseç tha dhe u zhduk një javë. E thira dhe i them duhet të bëhen përpjekjet jashtëzakonshme që të vendosen sanksione ndërkombëtare për Edi Ramën. Po më tha, i tregova shembull terrorin me patronazhistët, por nuk ka njeri në botë që më bën mua të mos mbroj interesat tuaja. Thuaj ç'të duash ti, nuk iki nga sheshi. Motra nuk voton vllajin se i filmojnë dhe i heqin nga puna. Po po tha, por ishte tradhti e madhe ti. Nuk nxori asnjëri në shesh. Odir tha parti shtet. Mjafton kjo për të rëzuar zgjedhjet. Ja them Edi Ramës tu para jush, nuk do t'i gëzosh këto zgjedhje. Jo. Paratë që shpërndave 130 milion do paguash sa frëngu pulën dhe zgjedhjet nuk t'i njohim. Bëj sa të duash marrveshje me Bashën, ka thënë Berisha.